shkon këto të ardhra, kujt ju rriten rrogat? Kush përfitoj prej tyre? Po marrë energjinë. Kemi prodhuar 10-9 teravat energji, shifre jashtë zakonshme. Maksimumi i konsumit është 7 teravat. Dhe kjo fal arritjeve që strategjisë son të ndërtimit të heceve. 54% energji sot vjen nga hecet private. Çfarë përfitojnë shqiptarët? Zero. Shqiptarët përfitojnë rritjen e tarifave dhe gënjeshtër një njeriu që i gënjen pau shqetsu fare, se s'kemi energji. Po sigurisht, kur ti zbraz digat për të vjedhë, kur ti nuk përdor digat si rezervuar, dhe nuk blen në atë periudhë energjinë e heceve private, kjo ndodhë. Po në qofë se ti përdor digat rezervuar, shqiptarët nuk kanë më asnjë shkak të vujnë absolutisht as pak nga mungesë energjisë. Përkundrazi, e ka shtruar në një ndëshkim për shqiptarët. Po pse ndëshkim? Sepse shet, a mund besohet që e shet me 40 euro megavatin dhe e blen me 130, me 180, me 280 euro? Po si e bën këtë, do thoni ju? Po, ja shet një tregtari vendas 40 euro, se kështu e kemi liberalizuar tregun, liberalizim për të vjetë, është mënyra më klasike e abuzimit me lirinë. Një lloj si një qytetar, si njëri delinkuent që e koncepton lirinë si mundësi për të vrarë tjetrin, këta e konceptojnë lirinë si mundësi për të vjedhë shqiptarët sa më shumë. E shet me 40 dhe ky që e blen me 40 e këtojnë me dokumenta, këto janë të gjitha me dokumenta, ky e shet në treg me 140 dhe 100 që fiton i ndan me qeveritarin. Po ajo është pasurie as e qeveritarit, as e tregtarit, është pasurie e qytetarëve. Pasurie publike e qytetarëve. Ja pra